Jeti Karin. Femër, ke femër, ke femër, ke. Si ka femër, pse do më ta thonë emrin se s'bën, me ato që jam për ditë. Se çdo dy ditë e ndron, por na s'po kuptojmë. Po jo, ma lali, se ata kanë qenë kështu, o kupton, kanë qenë shoqe. Po këta e ke serioze? Po normal me lali, se është femër, po budalla që po di se që ke pa nga afër, ko kanë pa tjerë, si kanë qenë. E kanë thonë që nga tamam me lëpi gishtat me të. Po kështu the edhe për anglezën ti ti haj mutin. Jo, s'thash ja është mutit, ja është ti muti, se s'thash për të ja është muti. Ti the ti lepi bythën, ti lepi këta, ti lepi ata. Po bythën ja lepi, po jo ti ha mutin. Varikar, se mutin ha ti. Mos ja bëj qefin femrave këto. Po ça angleze me angleze, si qive. Po jo më lale se s'e vej unë anglezën para shqiptarës. Shqiptarja shqiptare ka beku zoti, elhamdulilah zoti e baklava. Qa thu ti, hajde, shoqe, hajde, ku ka si shqiptare me rob shpia, i që ishte njona. Po tjetra erdhi nga Anglia për ty o budalla pse, më se fut, më se ishte njona, plako. Kjo anglezja e merr të dejmë gjysmë në gojë, ajo e merr të dejmë. Ua, si ishte ajo. Po shqiptarja është pjellë sa me rob shpia, rreziko shumë. Rreziko. Po di e që do deri në funde? Ja, ja, unë nuk merrem me këtë gjë. A që të bëj, ama me rob shtëpi, shife 20.000 pika. Ta dhe kari me ti me rob të motra. Jam i papam, rob, jam një më i fuqishëm gjithë republikat e botës. Respekte shumë faleminderit për gifte. Normal për famë gjuajnë gjithë. Si për famë? Pas gju për famë. Gjuajnë ti tani emri para 20.000 vetave. E, futi njoni Luan për inati. Se vetëm për famë thot. Ti Luan varika, çka ka shku Luani? Aq të ka qenë, a? Aq. Ah, mama. Di moj nata, mama, për favor. E, ku ke çunin, se kam pa fare. Nga ke çunin? Në çunit tim ti ah, ashtë mundin, se është mret, është mes Italisë. I zgjova gjithë në ah. gjumë, i shiva motrën. Se jam në hotel. Mos gjuj moj ti, oj ti bloko. Mos gjuj moj. A gjon moj. Mm. Ma çaj bythën. Aman. Mos të të gjujt. Bone gjujt edhe herë më që të bëj respekt juve të tjerë, faleminderit ju çka kanë gjujt. Unë onë mos e që të gift, o bandit kar, o bandit ku je, se harrova si është ashaj karin. Sa djali mirë. O qa kanë gjujt nonën e motër, o ja kanë shirë, o ti fitova 100 euro për nesër. O, luan nonën e motër. Bo, bo. O, që nga ujë. Hamër, oj, kur! E bona me lek, e bona me lek. A me gjire pillin, aj, kur! E ja parë, me fuqishme, 100 pikë. A she që bëjnë për mua, i lavia, për që nga herë tre, se pas është kaq shumë. Bo, bo, bo. Foli lojë sot njoni. Po çka e rri me gruan, çka, çka e rri me gruan. Gjuni si gjujnë fund. E, gjuni si dy gjujnë fund Luan. Rri me gruan kervat, ça rrin TikTok o dreq. E, qifsha, ok, allën audiencës ti, aj laviri. Do leka dreq, do leka. Po mi me hyna i karë, se kanë thënë njerëzit që ku ishem, ku ishem burg ishe ma mirë hyshe për ditë. Tu s'po hyn mo. S'kan faj me rob shpije nga jonë, se mu më bon famshëm këto, kupton më bon dikushin tani unë. Rash mirë tash unë edhe të bo qep. E ti e rrej këto, po mos ja qiro më pill. Bo, dhe rëndësi ka se e knaqa Bibiluci. Pse se rrëm Shqipëri ta kisha dhënë gojë. Ja, ja, faleminderit. Hajde se më rëp shpish për the me mu, se kena të forta në ta rraf me shpulla bythët. Përdor mbrojtëse se nuk i dihet me ke shkon. Rëp shpije, më ka të mërë kari flakë në mota, të më djeg fort. Për rëp shpije nuk e di të më djeg kari, nuk e di që ka. Rrova rëp, të desh ma bo me vaj e bona me uf. E bona kojnë me uf, më mori kari flakë, rëp. Edhe nuk e di, ka dy ditë që më djeg, rëp. Ja, jam qirë. Unë kujtova si ishte vaj, e kishe pasë në ufull. Pse qeshe? Po pse është kjo dhoma hotelit tata jo goca që thu e kam shoqja. Shive që dhomë e kam? Suita. E kam dhomën shia madhe me shive, suite fare. Po qa dhome më, se mos kema në jacuzzi në gjo, aman. Me rëp shpije me ngrohje, kështu mu kanë zef kari, keq fare. Banjo është më cep, është e zame për momentin. Qa thu me lale, është shia rëp, dhe sa bo nata? 15.000 lek. Jo, se po më shumë se bëj shaka. Me ngrohje, si po qa ka? Faleminderit gjithëve për respektin, ju rujt Zoti familjen. Shumë faleminderit për dhuratat. Hajde hapi dhe i loj me rob shtëpi dhe gjuni se me rob shtëpi jam keq për lek për momentin. Oj Suada, respekte për ty. Ishte kënaqësi se lujtëm dhe na rrufsh kari. Sharop. E dije që të e boje. A në largova. Ua. Sa i noti vje, po ka greci pidhrop, se sa veta kjeti qirop tani? Qa ka më 1000 veta. Ja futa kari. O, ro, po zjam pjellë në anën në më për që sene. Që ta futa, ka kam 1000 veta. O, memja nesër, nesër, sot virale. A se me mu me rëp shpije ti bëtë forta, po thuj ti vari karin, ti e për qi rëp ti kemi vetëm ke leku. Ma pill motra, them se ti, mirë që kërkoj lek, Një që zdo s'bo për lek lek. në shtetë, zdo te. E, kush do lek, me po kam hy, kam dy javë, s'ka fitu 1000 euro, më qifsha rëp, aj, pill motre. Po mi më se do më shiu jetën tani se sa ke dalë nga atje, për naj. Jo me nani, unë rri me 5000 lek në xhebe, s'ma kraj me i me lyp gifte, kush do me më gjujt gjuje? Do arë jam bën vari kar, stu unë t'ju bën më kota, kupton skemën njerëzve, respekt shumë faleminderit për giftet. E, Angjon më. O mama, di boj nata, mama. Do rritë çun të çirë, të çun të Na trapë, shkrive, na shkrive. Na shkrive, na shkrive, gjelbin lepive, kari më thithe. Angjon moj. Ue, Një bilet, një bilet që të kërkova për Shqipëri s'ma bona. Të udhim së lekë. Ta thash, Thuj ta më marrë gjuaj biletën. njerëzit e tuaj, më gjuaj njerëzit e tuaj 200 euro, vi e pres vet. Po, Kushton dhe pastaj tani mos thuj bileta? se- Me rëp shtëpi mos thuj pastaj se jam shimë ty, se mos ta fos karin pjellërëm. Unë s'ta jap ty, unë s'ta jap ty. Rëp s'ta fos karin pjellë, në mos më përpuzët I karin. gërë dreq. Ngoj edhe ta fos rëpt. me Jo, thënë jo, jo, drejtën. jo, unë se du me Duhet ta jap asnjë karin, se ti kam i vetë besim vetë vetë se ti e fut karin deri në fyt. Jo, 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 jo. Ha? Jo, jo, faleminderit. Mos harroni tani në herë 200 ja familjen. 100 ja motrën rëp shimes 1.2 milion like. Bravo, respekt shumë faleminderit dhe për share 3.5. Ha, a do bosh? A do vi Shqipëri, ta presim biletën, edhe atë merre karin gojë. Sa lek bëj Jo, bilet? jo, ata se marrë gojë unë, po do t'japi çik famë. Ti të jepsh famë mu, unë qi rëp me, unë jam një më i famshëm në gjithë republikat e botës. Aha. Oj, pill motër, po ku ka njëri që rri kështu për herë me 10.000 veta për ditë? Mhm. Fillimi. Hajde më shtriu ti do shtrim, thot, hajde shtriu. Se s'shef njëri aty më cep. Se e largoj kamerën unë. Ua çam ka gjetë punë me këtë me rëp shtëpie. Po më qenë sua do vari kajnë, del tu në blejt të mërë më gojë, se ka problem. Una, Allah. Kem katron ti more, Po me ku budalla. jeni, se ju shoh ju famshmit, ku jeni ju famshmit? Ah, pill motra! Miku zoni. Ku jeni, se ju shoh si qova këtë hotelin kam. Gjuni, gjuni, qini mo. Eci, eci, çuna, në herë tresh, në herë dysh. Do u vrisni, do u therni, çfarë ndodhi me ta? O, o, qia mo, do bëj gjaku deri në fund kam, pa qa therja kari. Therja karit. Unë ikën Allias dy herë, s'ka dhe kaj me bazë, bëj luftë me njerëz. Ose e shi motrën. E, hajde herë dy se gjy në fund Luan, kurvës. E, ame të bësh të dënimën, lavire. Oj, bundër. Mira, po ik. Si ke ngeti mos. Ore më bën habi, mirë që për kalamajt, për kalamajt. A kupton, po pse më pill motra? I harxho lekët tani, si si fikët me kondicioner na ka bë zoti rris në motër. Ta fikës në dy. Tjerët e ka me touch screen o budalla. Si si fikët këtë pill motra, e? Po mirë se hotel 30.000 lekë as i qive rop, që kare është. Kjo mirë që e ka kaq. Si s'thojnë gjë se vërtet, si çmendur. Po ku ka? Aj, kur? Allah, Allah, Allah. Po ku ka pill nënë me soja, këto kanë njerin e madh që unë vi ke hoteli atij. Njeri më i famshëm në gjithë republikat e botës. Si s'ta merr menja më i karë, unë me dal në bllok. O çdo lloj vend botës mu millën qaf njerëzit, ai shumë du. Me dal në tjetër i thonë, ku je o pill motra i thonë. Yt qifsha motrën. Po çfarë thotë më një fajin ti apo se një voj varikariste. Mama, mama. Që më krahaso ti më krahaso me vetën Edi tënde. Rama, vari Nxjerrin nga lokali. Ka kënaqësi njerëzit e ndalojnë çuna me brabus, me G-klasa, me qia motrën, me blinda. Ndalojnë aty t'japin dorën, e më deli vujtje, më ej kur! Ka po 12 vjet burg, kënaqen njerëzit se kam dalë nga burgu. Shyqyr se dole, o legjend thënë. Ti je djali më i mirë në këtë dynja. Ti të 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 ti më të don ty, qisha rëp mbjell. A do të ke çliru Shqipërinë, a? 150 e si fuqi. Geni. Geni. E more tra në shpirt, në shpirt. E mora 5 euro. Ore ti isha dje në Kukës, ai çka ka bëm Kukës? Me 63 më rëp shtëpi e kam tërbu gjithë Kuksin, asnjë më rëp shtëpi se ka thonë gjysë love, vetëm gjithë respekt o bablok. Si e një në Kuks. Më i vari karse. Budale, mama. Për favore, di bëj lata, mama. Ha, më, kështu të fitosh ti. Respekt, shumë faleminderit dhe ja gjithë. O Geni, të ujtë zotë, o Gen. Ha, që të bosh? Të bosh një dënim, fute këtë karin mbyll. Jo, hape, hape, se më duhen leke, E, bora po si ka, 5 euro. Alisa një ju nuk e din TikTokun, mos din ma hap. Kujtoj se s'hapet mo TikToku. Ha, Me shif, rëp kisha shku- marrë, disa meme do boshim, sa gjëra, reklama, gjëra. Ti me mu. Pa tall karin ti unë me rëp shtëpi se kam marrë një cent me për reklam. Dalë unë bëj reklama. Hajde thot njoni vllai ç'a bone mirë, do më reklamosh i çik karin e kam kaq që kam kështu se du ma reklamu. Edhe shkojnë të reklamoj karin atij. Hajde vari karza hajde. U paguosh o budalla, se s'jam pa lek. Po, të reklamoj, jo po t'ja marrë edhe karin gojë. Y, qifsha familjen. Pidh motre. Pa jem të rezimuj. Po pse e kam, i kem tani në Europë, në vjellë Flori, shi Europë 70 euro grami. Ja qi motrën pjellë shtëpi në shtëpi në çati çati. Ah, 15 burë pastaj, se budalla. Po jo me se s'vjell shumë, unë vjell ka pak. Se në budalla ti hym me themel. Tre Sa jonë roza për. punin ti, jo. Ti me rëp shtëpi, ti boshe, respekt e shumë faleminderit për giftet, ju rrit zoti familjen. Fu çakari ty. A do vi në Shqipëri se ti bën reklama ti, merre ngojë unë, edhe bosh famoze, me rëp shtëpi. Sa i sa më kanë shkruajt mu kështu faqe që janë to portale kare, ku di unë, hajde këtu, hajde atje të iki unë çaj karin. Ato 7000 veta kanë audiencë maksimumi, do iki unë të bëj intervista ka ato, ata karin, e bëj vetë intervistën këtu ke emisioni im, ke publiku im. Qa thu ti? Ha me që do bosh? Që do bëj pra du me ardh, po s'kam lek. S'ke leke? Sa lek do Zotë, bileta? po që Sa kam lek? argju në Maldive të ato lek. Po mirë, ha gjova që pa gjova këtu në rrikarin, këtu pak të merr famë. Duhen lek me ardh. Po 500 euro me për bileta, sa bon? Jo, se është 31 dhjetore, hoteli, ku do rri unë? Ku do rri rrugëve? Rrim pjellë motrës tate, që të bëjën, i ka qifsha, më mi shtëpi me qera 30.000 lek, kështu, 300.000 lek muj. Po si mu ka atë, më djep karin tek familje, nuk e di çka kam. Si ka mundësi kështu, ora, mos kam nej gjë, ja, mos e pjellë motrë e Emili, ka qenë me sid. Ha? Si s'mbrot kjo debile. Po kot familje ka qenë me sid, jo, kështu kam marrë vesh. Ha, pe qefi. Budallaqe. Buda. Të më qeshi me i kot kjo. Mos qesh ti thu se edhe ti ashtu do hasi mile pa hat sa të ndash. Pse? Pse sa ndahet? Për çfarë arsye the sa ndahet? Për çfarë arsye the? Sa të maroj e di ti plasin ato dramat. Rap të shtëpisë sa më ka po karin anë më ka marrë karin imunitet. Rap të shtëpisë ti ja gjiknosh me kap karin tem din anë motër, e mo tan ditën si më kanë të lëpine në kështu në lëpirse. Po e budalla që je qime ato varikarisa ti më po të qish me më Jam më si marabu, më them, mos më bë përshtypje rroçka. Pa, maj kare, po këtë se ka rapi kari më të mirë se ti imi, atë qifsha. Normale, e ka anë të Po, madhe, po, jo, trashë, modre. e zjat. Po qa ma trashën qiro për një jetë me fort, i qi mo dhe Tari nga ka marrë forca. fund. Të bëj me zëra, kupton me të dhënë dhimbje. Po s'qiu ty, jo, se s'mbohet, nuk e di. je Të shumë- qi unë ty. Po ti e plasarit me komplet vari karin. Jam. Ja, rëp shtëpi, vetëm gojë ta kisha dhënë karin, hajtë sa me thanë për me rrit, mi pa 50.000 vetë, 100.000 vetë në live. Haja kullorën, haja. Aq po. Pije. Ja qifsha motrën i vdek familja, respekte për gjithë ju që jeni këtu, kush ka respekt për mua, ja rrit zoti familjen. Ai se s'm ka respekt për mua, pidh motrës, kush nuk e hek fullorin e saj milit, mos e shit një trëpqimin, a është pidh ropshe. Lene me 80 vetë në live, se i ka boll. Pidh motrës, mos i mungoj asgjë gjë, me të hangme, me të pime, me të qime, me të shkërdhyme. Gjithë ditën në makinë si pidh same. Qa pidh motrën Ju them? e shajta, qa bone? Po jo, re, ishte pidh motrë. re. Pse? Ishte motër qime, a kupton se e lam ne kështu, me bë dokumentat unë për mik në Angli direkt. Shkoja ne ajo gja me mor letrat. A kupton, me mor i dokument se nuk jam e martu me gjas, po atje në Angli, mas tani tha do 10 ditë tha zgjat, ajo tha po vin në Shqipëri unë tha, se e nxjerri prap letrën unë, do të marr këtu se vazhdoj gjëra audiencën në Angli. Qa pill motre. O Lali ka pas 13.000 vetëm live ajo, ajo pidh motre. Po s'duroj do të 10 ditë darr nuk duroj. Po jo, se ke njëra, se një ditë, dy ditë don ajo, del letra, se a jem me martume, se me martume, kaq. Ma më ndihmoj në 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 në. Po mirë, do të martoj tjetra ty për një ditë pa të njoh hiç avash çikra. Po plasi ka, po jep audiencë asaj, s'u që po bën ajo. E me, për audiencë ty do të martoj ajo ty, ë? Po qifsha rëpjo. Po ta marrë me të mirë, budalla. Se që do marrë, do marrë për grua te ajo ka që ke OnlyFans, me pidh Po kishe ikë në Angli, re budalla, që do bësh aty ti Po marrë për grua, do në qia mund, të ushqim kamion, me shoferë kamioni. Po tall kare ndje. Haj budallaqe, budallaqe. Unë jam gjithë i çun. O që më vari karis, hajt se e kisha marr. Ju ky çun e kupton. Karisin re, të dhjefshë dashuri, ku ka dashuri sot re? Budalla. Po pill mo do marr atë unë se se s'ka lon kush pe derdh gojë lloj shofer kamionash. E, edhe ti e derdhe. Po. Po qeshi me ta unë kësha gojën. Se qesh. Shoqa, shoqa, shoqa. Çe ke? Shoqa. Hajde, hajde. Mama di voj lata, mama. Rregulloje çik hunën kësaj shkretës, rregulloje se e ka çik problematike. Ai me qifsha rob ti e për qira për vete. E gjithë o lek, na e bone perfekte, rregulloje pak se gjëna. Qaj hallin asaj ti, a e lali. Ja, hallin e vë, sa se qajën. Ajo është top o lali. Mhm. Na e ka po zoti Ristone mot. A, sa ka për të shajë dhe këtë shkresat ndatë. O, i. O, qifsha motrën. O, qifsha familjen ty. Po hajë, po koshka, koshka. Tu të pa mimët. Nesër do iki ke një një kështu parokëri, do bëj make-up. Ha më i kara kurv TikToku. Ti vdes me rëpje me qemë kratë mi, po unë nuk të epët mundësi ty. Ti më ke në ëndër mu. E shumë vari kaj, me dalu me ty me rëp shpia atëherë, vari kaj. Mu më talej pidha, super kardinal pidha me rënë qërova të funit. A, faj, më tha njona si hap. Ja lash me kalu. Nuk janë si unë me famën time, me emrin tim se kam. Aj, kurv, gjë mu që po thonë. I hapa rrugën, unë se kaloj tak, o faj, më tha mu, tha, me zi kam prit, tha, me taku, tha, me dal në i ditë. Tha, mirë, thash, hapi kanë, tha, se dali, për zot, tha, me mami, ishe me mami në vetë mrapa. E më mirë, thash, varikari. Pa qa thu, lali? Qa thu ti, më kara sot i mu me vetën tatë, të tash unë dalun me ty, qia modën, gjithë ky super djalë. Po me qa jeti aman, o zot. Qa jam unë i karë, me pa nga afër ti mua. Ti je sikur ke dalë nga pylli, s'ke pa në herë botë me sy. Po mirë, ma të po, aty ke drejtë se kam po gjithë ato vite. Do qish në këngë Viktore, në një që s'ka pa botë me sy, s'ka i lek në xhep. Ta mund të qish ti. Ti re ti kush? Vari kari, se unë qi super Pra tha mu ti unë milionere, super famshme. Oj, pjell motrë, me ditë që botën, pas pesë gjithë. Qa femna shka me qi unë? Oj, ka, po nuk e nxjerr tjetër unë aty ma publiku, me pashi qa po qi unë, se s'du m'ja marr fytyrën. Unë ja ruj privatësinë tjetër, në qoftë se don, pyrëm, dil. Po jo ta nxjerr tjetër unë këtu, a kupton t'ja marrë fytyrën, se e shohin familja vetë, kujdes se çka kanë janë me kanune, me me, me gjona njerëzit. E, e, e vret baba, e vret nona, ku di gjona vllai. Kare, hale në hakare një herë, si lo babarin. Ha më i kara guce. A më shko që ky pellushër. Mm -hmm. A është i bukur nënë motër. Që që pellushi. Ta hekës i që nga të zezë, ropt. Unë du me ikja shtetit, do të vazhdoj stërvitjen. Se këtu s'bëj të stërvitje, ku i shiva, ropt, bjell. Se më pëlqen ky ambienti fare. Mama, di voj lata, mama. Sa të ka shku barku, perfeksioni, perfeksioni. Jo me barkun e kam tullun, shi. Po, po, shi, shi, tu, tu. Po ti shi barkun ta të qifsha, ropt, nuk duket pilli. Ka Kam dy kalamoj më të keqen, mos krahaso vetëm tatën me mu ti. Po, si mos krahaso vetëm eh. tatën? Po mirë pra, në krahasim me ty jam tullun. Po, po. Po, po, ka i ma kafsho, byllë ma trego. Bundë. Ik se zgju gjithë një me mu, bëj ik ik qiuani. Zgju një, nuk merr dot lojë me mu. Po mirë, ma kot me të pyet më sa lek fiton ditës suata, si rri gjithë ditën kot. Çfarë do bëj? Kështu rri gjithë bota. Si jena të po, famshëm sa ty, na fal. 100 euro i fiton ditë? Po normal që i fitoj. O, po si pidh motë gjithë ditën me atë Ela Kristelën, me atë gjyshen. Po mirë më ça ka? Pse e shan? Bo, bo, bo. Budall. Qia motrën. Me kë do rri. Me kë do rri me ty. Gjë portat e tu po jam. Po me mu ta kesh kënaqësi ti me net me pidh motrën se me mu më të rri audienca qia rop maksimum. 1.3, hajde audienca, hajde. Me, me qajtë, qajta para javë kisha 4.000 veta. O, po normal, ty çaj si pill mote, çaj për ditë ti kajnë të të njekin. Ha çaj ti, se prap shife ti. Këtë punë ke ti më lali, o lali. Ti Po ç'a bëj, ka rraf jeta, ç'a bëj? Bë lek, Ç'a ka bëj? në Dubai, o njerëzit të shih mërsit. Jam e vrame. E, O, bo, bo shkon 2000 veta këtu, e, tërbo, tërbo! po qa tërbo më i bëri karista, mëma, ti voj çokolata, mama, për favore. Rrotë, ha, rroçk, rroçk. E mo fire, do me gjuash jetën e mo fire. Të e rujt zoti nusën mo fire. Qa vaj, si është ajo Oriana, kishte shku, kishte vu qiri për mua atje në kish laqit, tërs mu dhe 6 muaj tjera prap në burgun. Ku ishe tu në Shqipëri? Dhe se e Mora- kanë shtruar në spital shkretën është ka ik për lesh. Po vaj, mërë karin, qa karin, unë po iki për vetë për lesh kari. Sa qef ka me ardhë Shqipëri. O lali në Shqipëri bën namin ti me dalë në të dy bashkë të qeshin gjithë me lot, atëherë do hash shpulla syve dhon. Jo varikash do më thojnë. O varikash do thonë, ç'të ti me këtë, do ul autoritetin ti pastaj me ty unë. Kur s'besh nga makina ti si fuqi, si fuqi uflli. Do më thosh aman mos ik mo, do më thosh do më lusë. Po la më lali ka lezet del me këtë shpirtin tim gjithë ja femën. I ka format e trupit Ja ti jo traditosh, po hajde, po hajde. Hajde, hajde, traditosh, na rruf kajin. Pa atë mund traditi kena bone. Na. Ka thy rekord. Ah, very karse. I sa të më ndjem kaj, më shpia të më ndjek kaj. Pse dhe, si ka mundësi ajo, ndjek kaj, unë e kushini e quna? Mu më ndjek kaj, marovar. Kam konsumu lëkurën e karit. Merë më shpia vdiqë. Nuk e... Ka marrë infeksion budalla, i qesh. Po, më s'ka marrë infeksion në motër, sa ka qenë e Infeksion kur di normal është infeksion do pish ilaçe dër. Ti për zotin. Për zotin. S'beson. Po, miku kaj dam në motër. Të ka bo zoti risk, po hajt. Miku kaj dam. Po mirë të shikur, mu më bëhet kaj me fiksion, ja fus tjetës në pjellë, tjetër kuj. A merë edhe ajo? Po? Profesionistja, profesionistja e kajt, ja. E me rëp shpi, sa lek më gjytët në motër? Se s'po i shoh rëp, kuj duken lekët? Ku duken lekët, do e pjellë motra? Po ku di unë kthej kështu, do ta kthesh. Po pa kam kthy giftes, a? Ku duken? E pra poshtë, diamant, thot, poshtë. Diamant 40%, jo 65 thot. Kë? 65 k, e, 65 k ke bo. 300 euro, 2 200 euro. Oh, jo, shtaf zoti, rujt zoti familjen, respekte, shumë faleminderit. Më pa të zoti, lumtë. pa hulla për nesër. Sa aq aq 300 Po bo 500 mua euro bet, s'mundi. po butall, 300 euro që në bona. Që do më Ju faleminderit, ju rujt zoti familjen, respekte. Pa kam një vit me pjellë Po motë. të marrë në lek, unë me të vjellë në lek, o zot. O hajde më hakarin. Po ta Të lej pa brek, pra. Pa qirë, të nxjerr për unë, shënoj pjellë motë. Pa ta fut karin gojë pas 50.000 vetave. E, o çuna, sa vet bona në live, mja fut karin gojë në live saj. Ta shoh i herë, mm. këto e gjejnë, to, këto e gjejnë direkt. Sa veta mund të bona? Sa mund të arri, se për ta s'gjej një vend mirë dhe për ta shumë, a kupton? 100 kem, me 100 kem me rëp shtëpi 3000 euro i jep kësaj. Për 100 ke. Edhe karin gojë, a kupton? Vup me Oj, qip pol. 300 euro, i, 3000 euro. 3000 euro. Oj, sa do Ja, i doje po, në po. këtë moment. Po bën me rëp shtëpi, po bën 100.000 veta, po se kam dhënë 3000 euro qofsha çuni më varikarisht që ekziston në gjithë republikat e botës. 3000 euro i ka Allah do plesu, pi fus karin gojë mëse shirë, më ngel gjithë jetën në kujtesë. Ha, qifsha mon, se ke femna tjera, se për 300 euro ta morim gojë. Po puna është se ti e bën rolin e bukur ti, se vazhdo të viktimizohesh. Kam famë ato, s'kam famën time ato. Shko ku do, ke ku bukur të do. viktimizohesh. Po do ta fus komplet me gjithë bole. Ah. Zot, marroj hallt e mia. 5000 euro, marroj hallt e mia. Normal thotë se ke marrë infeksion, thotë se se ka lënë gomar pa pallu. Me rëp shtëpi po ta marr infeksion do vrasë ata anglezët, ja shi mund do i bëj dam. O shoku, çfarë thotë se kam karin, ale me të kari. re. Mike kari mu përlesh. Kush shkoj ta shoh nesër karin? Ora me rëp shtëpi ma kush kari vdiqa. Do bësh analizën e urinës o budalla. Me rob shpije. Pore. Marova më lale, ka të më ka marrë kare flaksa gjithë ditën. Shkone me antibiotik në farmaci. Antibiotik. Kjo s'di qa antibiotiku, më. Ore, mos e kam nga jo, se kam qi fort, më kam, a kupton, kam i kam dhënë fort, se kam qi egër më Shko, rob. shko ke veterineri. Më kam pa më nga jo që kam sforcu shumë, kam konsumu lëkurën e karit. Ha? Po shoj nesër, do thotë se s'ka gjë, ha? Thonë këtu që po ta qi Gucci anglezën, ka hy me Gucci-n, Ja, dhe që i famë si dhe bere. Po atë përpara ka qi Dionis Biba, për të punë, ç'lidhje ka? Që të bëjnë tash, të bëjë me Dionisin unë, që e ka qi, po ta qi me plasi kari. Po ta qi me vërtet? Po Dionisi e ka pas dashnor para me edhe. Ku? Në Angli? Po jo më lali ka ardhur në Shqipëri e për ditë, po ja rob qime, më ja vetëm famë tonë. Pse Dionisi qi goca kështu, i ka po, nga E interneti? ka pas qi, ka fillimin ku dëgjon para shumë kohësh, para se me pas unë. Po mos rren, është e vërtet. Në rob shtëpie po më e ka pëlqyer me Dionisin, e ka taku ka edhe vitin ajo ku takohet me Dionisin, del nga makina e Dionisi, ka i bë vitin nga mrapa. Pidhropshë kjo është e pabes. Dash ka famë, dash ka famë e vërtet që. Po do fama ja për kokë familjes, po se fol kot budalliqe oj shoqe. Ah. Po është dërshime, më është Po një duket e shire. mirë kështu se duket si angel drejqe për naj. Po qa ajo, a, o lare ajo që ditën rrin laptop. Do në telefon, takohet me ajo Gucci komandon- tani kjo, ajo shia, shefja- rop. Ajo është shefja këtu i OnlyFansit, ajo komandon gjithë gocat, nga që ka audiencë kjo tani, edhe kjo i menaxhon edhe ju hedh story, a kupton gjona për me marr views-a, me marr followers-a. O, pidh motër, ka i kompjuter, është shia motër me qas merret. Po s'rrem në vdek Po, familje. Do audiencë, vetëm audiencë, fam. Po qa thu me lale, po më parë nesër mëra me të, leje audiencë, po e s'kalon shofer kamioni pa ja derdh në gojë. Unë ka këto e pu si vari kars. Qa kari, jam nonë motër. Një si futa lavë në pjell. A që mirë duket me pamje, si angel. Po qa thu, kështu të merr më qava, ja, kupton. Kështu për fyt ishte e mirë. Profesioniste ishte. Po qa Po thu ti me bën lale. llapë? Kujt ere? Ku më pjellë? Ku më pjellë? Po ja, më se s'jam vari karis të fus prit llap, këtë më qa thu ti. Po ja, më lale, si kam bo llap pjellë, unë dy femre i kam bo një time, kështu kam qenë moment i dem, kështu, ko s'bet llapën, kështu kollaj, e për llaqe. Unë e fus, ku ta shoh të arsyeshme se është gocë taman, a kupton që është e përshtatshme për mua atëherë, kur vjen momenti. I se thëm djeg kari me rob Po në shtëpi. momente. Uj. Disha rob shtëpi, më ka marrë kari flak, marova. A me po qeshti, hajde ma nxirr një gjë ta freskoj çik kari, ta fus në gotë ujtit. Hajde me nxirre. Është mbyll mrena në motër. Ha me kur! O e kara kur TikTokut. Sa views-a pas kanë hymë uj, uj 100.000 veta për sa orë kam, sa minuta kam tonë, 55 minuta. 100.000 veta kanë hymë, kanë dalë. Jam njeri më i famshëm rëp shtëpie. I bëjmë thirrje Miki Pujanit. Takon e herë të diskutojmë, a kupton për kërë përputhet. Jam me qa përputhës futëm aty unë, po mos ja qiro, pse s'jam për, a, s'ja vlen më fut aty unë. Si thuti? S'ka audiencë përputhët për minimin tim. Ha? Ja, ja. Përputhi ka qenë mirë fillim, ku ka hyrë fillim fare. Vetëm Big Brother është i fuqishëm, me rëp shtëpie. Big Brother unë e di. E, a në qonë më, aj, kur! Hajde drejsh. Do ju ke te Bigu aty është mirë. Qia po s'di me lexu me shkru mirë, qi fshar, se të më zerri me lexu në gjë, ngatarrohem. Se mi shpejt me lexu. Ja, motë, mirë se më na mori kari i flak, më na krutë edhe bytha tani. Qia, rapje. Ha, ma i kara kurv TikToku dhe i laviret, kishte morë malli. Si si janë pet, janë pet në në motor. Tërbo, tërbo, se po bëjnë konkurrencë bythqimat. Kush? 7, tërbo! Si 7 mëj? E, konkurrenca. 7000? Po ta futi ishja, po. Po vare marrë karin më, ati e budallaqe. Ati e karë me rëp shpije. O, Lali, unë, në moment që kaloj në Europë, unë i qi motë, unë kam përbosh, ka mundësia, kupton, mund të ketë në i rast, edhe tre pilla mund t'i qim live, në ditë. Unë jam pilli pilli copë, se ku ka pill nonën më me mu për audiencë, re. Oj shoqe, kam për boqe kupton të shi pill live. Tu ja dhëm gojën pill, kom hakaj mu me hajde budallaq, ku din të, ku kanë këto pisamlligere. E bëj tjetër një rrej menin, ai është bukur, tak, jep leket këtë dora, agun e punës, karen këtë goja, pa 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 pa, pa, ose ke pillje. Qa dhoti ti konkurenca. Hmm? Ha me turp, bëri një herë dhe kajnë. Aman se mos kam fitu në gjo me ty, i mut, kam fitu. 5 euro. Asi more famë. Po, vajle është. Faleminderit. Jo i zoti. Boa, a more tosto vllazër, gjisha në kara. Më barë. Nga me se mbyllë, së më të Që ja rëpën a presin fansat jashtë. Ja të më doli 300 euro sonde, ma bëni zoti rish. Se s'kisha lek për nesër. Shumë faleminderit. E, o thua do. E në gjë mëj. Ne, fol, fol. E, a se meritoj se kam vujtë shumë euro për shtëpije. Ha? Ke vujt nga ment të kokës ti po hec. Po llogarit pra, 12 vjetë të tha burgun i shkrajti myll atje, mirë pa liri pa gjë, pa pill. Ti 12 vjetë të hangër kar. Si ja rëp mbill. Edhe prapa kupton kërkon në jeta. Po që kare kam hëngër unë, po hec, tani po haj që kërrosh tamam. Vitet e funit. Edhe unë vujtje kam qenë. O, zot. E, sa bëj pyetje? Si e Të mi fshi do me që s'kam mi fshi vaj kaj. Ta si kaj, fshi ke peshiri tani. Me pa qenë dy gjona, a kisha majt burg apo kar ma përpara? Me majt kar, po me majt kar fort. Home, Ti ke vaj kur? Vaj lavire. ti ke ik për lesh. Në arab le fshime peshire. Qa ka, në koderaman 30.000 lekën? Ha shokë, 30.000 lekë mos ja shirëm pjo. Ja, mund t'iki tani, unë ikim në vend tjetër. Qa tha tha njëni, o fare, jam këtu, tha më duket. Vetëm jo, jo më, se s'jam rrëtkaj marrë vetëm, se kam shpinë që tim. O fare, thot njëni, jam këtu afër, thot, do ma ngjitë, thot, mos përtit. Oh, qia, mo. Qa pamje ka qia në Dubai. Hamani me këtë drejtarin e burgut, rëpt. O, sa kena vujt me shifsha, rëpt, në për burgje. Ama, ja do vish? Po të kishe fut prapë në burg, do të mungonte jeta jashtë? O, qifsha, mo, në të malkov zoti, po si e thu mi qifsha? Jo me jo, po të bëj pyetjen. në. Po si me të mungote? Po që kam le unë, kam le për me nejtë në burgë, i pjellë motre. O, qifsha, rëpt në pjellë. O, qira, mrasi ti dëmalizimi, më, por hënga shumë, rëpt shpije. O, sa herë mirë dike këta bërë shtëpi. O, shumë faleminderit o vllai, turit zoti. E. Me rëp shtëpi, sa herë mirë dike këta çarçafet. Hajde shpirt ulu, hajde. Hajde moj. Hajde se uf, e figa. Ha moj shpirt i vogël. Mama di bojlata baba. Pse nuk qove haber thot njoni. Po qa thot jo? Po që jep një famë dhe lloj vari karisash më burr, lloj bësqimash, spiuna, rajonash. Qa merrni me to për kot? Po për qa më qifet, a se dim qa është aty? Për qa më Po qifet? s'do me dalë me tjetër. Ku njeft, ku di kush është? Se dim ne qa është aja? Ha kush është? Pelushin e? Si ja pam Po, lere me- xhaketën e? Po ku ti disa pelusha ka me kare? Allah, Allah. Hajde, bllallasha, hajde. Pelushi, thot. Na ka bo zoti risk. Që nga ke Fabio Lala, thot, jemo se Fabio ka shtëpi më sipër. A edhe ca Pa, ne- ditë presim dramat. Gjërë pjime, i për qirë. Hej, po ajo, Suada, në gjonë. Ah. O, të hongët mort, ja! Ua, qa tipi. Ajo mërcoja, kishë fillu prep mërcoja? Sa budalla që është ajo me rëmë shpije. Prep kishë fillu ajo me dramat. E që më thosh.